zgjedhjet vinë kur piqin kushtet. Natyrisht, rregullën e zakonisht është afatet ligjore, çdo 4 vite ka zgjedhje, po kjo nuk është diçka fikse, gjithmonë varet nga zhvillimet. Zhvillimet e gjithë bashkëm në vend, zhvillimet nga funksionimi i qeverisë, nga puna që bën qeveria e Kosovës, nga detyrat që i kryjnë. Praktikisht duhet të krijohen para kushte nëse do të ketë nevojë për zgjedhje. Tani për tani, qeveria duhet të krijojë detyrat e veta. Aktualisht jo, por kjo nuk preshtet mundësia që në të ardhmen mund ndodhë. Përsëri po them, është shqiptarë, procesi politik është i gjallë. Dhe varet se si punohet për të funksionalizuar dhe për të vazhduar qeverisjen, apo në momentin kur qeverisja nuk funksionon si duhet, atëherë duhet të jepet mundësi zgjedhje. Kështu ka ndodhur gjithmonë Kosovë të kaluarën. Pili për më tepër, Kosova ka një tradi që nuk e ka problem me shkun të zgjede, sukur vend e tjera për rrethë. Gati të jam mas shpallit pavarësisë Kosovës, asë një qeverit nuk e ka përfunduar mandatin në tërsinë e vetë, sepse në pjekë kushtë të kam një shullirësua që duhet shkohet në zgjede.